Një ngjarje e rënd tragjike ka ndodhur sot në fshatin Gajre të Tetovës, ku një 64 vjeçar ka humbur jetën tragjikisht si pasojë shembjes së një muri në shtëpinë e tij. Rasti në fjalë është konfirmuar edhe nga sektori për punë të brendshme në Tetovë, ku thonë se në orën 10:20 minuta është raportuar se në fshatin Gajre, derisa personi në fjalë kryente disa punë ndërtimore, një mur mbajtës është shembur dhe ka rënë mbi të, duke i shkaktuar lëndime fatale, nga të cilat për fat të keq kanë ndruar jetën në vend të ngjarje. Vdekja është konstatuar edhe nga mjekët e ambulancës së Tetovës, të cilët bashkë me zjarfiksit e njësisë territoriale kundër zjarrit Tetovë, me të marrë lajmin janë nisur me njëherë për në vendin e ngjarjes për t'i ardhur në ndihmë. Sot rreth orës 10:20 minuta në sektorin për punë të brendshme të Tetovës është raportuar për një fatkeqësi e cila ka ndodhur në fshatin Gajre të Tetovës, ku gjatë punimeve në ndërtimtari një mur mbrojtës është rrezuar dhe ka zënë përmi personin GI, 64 vjeç, nga i njëjti fshat. Nga lëndimet e marra, personi në fjalë ka ndëruar jetë në vendin e ngjarjes, kurse në vendin e ngjarjes inspektim ka kryer prokurori publik dhe ekip nga sektori për punë të brendshme të Tetovë. Me urdhër të prokurorit publik, trupi i pajet i të ndjerit i është dërzuar familjes për varrim. Për ndryshe, prokurori publik dhe një ekip i sektorit për punë të brendshme në Tetovë kanë kryer inspektim në vendin e ngjarjes, ndërsa me urdhër të prokurorit publik, trupi i pajet i tani më të ndjerit i është dorëzuar familjes për varrim.